Ndryshe nga ndërtesa që ka patur në gjithë këto vite, Ministria e Integrimit tashmë ka marrë një godinë të re. Kjo ndërtesë dikur ishte qendra albanologjike shqiptare, është bërë gati që punonjësit e Ministrisë së Integrimit të nisin punën më një herë. Në ceremoninë e inaugurimit, ministra Klajda Gjosha tha se këto ambiente do të jenë një motivim për përballimin e vështirësive që do të ndeshen në rrugën e integrimit të Shqipërisë. Në këto ambiente, ne do të përballojmë së bashku me shumë përgjegjshmëri gjithë vështirësitë dhe etapat e procesit të integrimit. Jo vetëm për sfidën e radhës që është hapja e negociatave, por deri në antarësim me të drejta të plota. Veç Kryeministrit Rama i pranishëm në këtë inaugurim, ishte edhe kreu i kuvendit Meta, i cili tha se ky institucion i ri në ditën e 70 vjetorit të çlirimit bën që të kujtojmë të gjithë ata të cilët luftuan për vlera mbi të cilat u ndërtua Europa e Bashkuar pas luftës. Ndërtesa e re e Ministrisë së Integrimit është ndërtuar në vitet 30, por amortizimi e kishte bërë jo funksionale, tashmë pas rekonstruktimit, këto mjedise do të përdoren nga stafi ministrisë.